Dhe rikthehemi edhe një në studio të ndruar shikues, në vazhdim do të flasim për një libër që do të promovohet me 22 pas 3 ditësh, mirë po ne do të fokusohemi edhe te përmbajtja e librit që është jashtëzakonisht interesante dhe ka qenë një temë që është diskutuar, debatuar shumë, ka qenë një temë shumë e ndihshme në këto vitet e fundit në Kosovë, por edhe në rajon përgjithsisht, siç është puna me ekstremizmin islamist. Dhe është titulli i librit Paraqitja dhe zhvillimi i ekstremizmit islamist në Kosovë dhe në vendet e rajonit. Gjithashtu autori Mysafiri jon që ka shkruar këtë libër është edhe profesor i kësaj fushë, ka doktoruar nga kjo fushë pra në fushën e terrorizmit. Është zoti Kolë Krasniqi, profesor universitar dhe autor i këtij libri me cilin do të flasim në vazhdim. Mengjesit, mirë se erdhët, profesor. Dhe keni folur edhe më herët rreth kësaj teme dhe jeni marrë shumë me këtë temë, si më thënë edhe në kohën kur ka qenë aktuale vazhdon të jetë edhe sot, jo vetëm thjesht në Kosovë, në rajonin tonë, përgjithsisht është një temë globale dhe një shqetësim global kjo për terrorizmin apo jo? Po, edhe për ekstremizmin islamist gjithashtu. Natyrisht është një temë të ndihshme. Ne përderisa kemi specializuar në këtë fushë, tema ime e doktoraturës ka qenë terrorizmi ndërkombëtar dhe terrorizmi gjithmonë bazohet në ideologji të natyrave të ndryshme dhe nga kurreshtja profesionale, por edhe kërkesat e parashtruara nga mekanizmat të ndryshëm, kemi marrë vendim për studimin gjithë dimensional të formave të ndryshme të manifestimit të radikalizmit dhe të ekstremizmit. Për faktin se ne, si këtu, ashtu edhe në Shqipni, kishte me qenë masë e preferueshme që institucionet kompetente shtetërore përmes një dokumenti zyrtar të përcaktojnë qartë dalimin mes radikalizmit dhe ekstremizmit. Ndërsa për terrorizmin aty kemi konvenca qarta ndërkombëtare të cilat e përcaktojnë qartë cili veprim ose cilat forma të caktuara të veprimit mund trajtohen sipas standardeve ndërkombëtare si terrorizëm ose sulme terroriste ndërkombëtare. Po nisim te gjeneza dhe ju merrni edhe në libër me gjenezën se si nisi, si më thonë, terrorizmi ose radikalizmi ekstremist në Kosovë, islamist në Kosovë, ekstremizmi islamist në Kosovë. Si nisi gjithçka, sepse ne si shoqëri jemi karakterizuar si një shoqëri tolerante apo jo, dhe për një herë ndryshoi shumë çka në këtë fushë. Pavarësisht bindjeve të personave të caktuar, kemi hasë në nimëri të dokumentave, ku shihet se në vitet 90 pas suspendimit të autonomisë politike të Kosovës, Serbia dhe regjimi politik serb i asaj kohe e ka trajtuar nacionalizmin shqiptar si njërin prej do të thotë ideologjive destabilizuese dhe të rrezikshme për stabilitetin e vet politik i cili ishte instaluar në Kosovë. Dhe nga ajo do të thotë prizmë ekzistojnë një muri të dokumentacioneve të prezentuara që pikërisht regjimi serb i asaj kohe ka stimuluar në forma të ndryshme nxitjen e radikalizmit përmes shpërndarjes ose ndihmave të ndryshme në shpërndarjen e literaturave të ndryshme, përmes mundësimit të ardhjes personave krejtësisht pa kontrolluar nga lindja afërt, me qëllim të shkaktimit të lëvizjeve ose me qëllim të nxitjes së radikalizmeve të ndryshme fetare si ideologji kompromituese për nacionalizmin shqiptar, por edhe konsumuese për nacionalizmin shqiptar. Pse se sipas gjitha strategjive, një ideologji mund të thehet vetëm nëse përballë saj vendoset një ideologji tjetër konsumuese. Dhe serbt atëherë të thotë regjimi diktatorial serb atëherë ka trajtuar se ideologjia më premtuese e cila e thën nacionalizmin shqiptar kishte më qenë fuqizimi i radikalizmit. Nëse flasim për vite ose për periudha, kur nisi kjo të bëjë më masive, si më thonë? Gjithmonë në Ballkan, sipas gjitha dhanave zyrtare me të cilat disponojnë shtetet e ndryshme, ka filluar në vitet e 90 pas fillimit të luftës në Bosnjë. Natyrisht me fillimin e luftës në Bosnjë dhe rrahjen e komunizmit, mandej kemi edhe integrimin e Shqipërisë në konferencën islamike, nga e cila konferenca autoritetet e atëshme shqiptare nuk kanë pas as pak, do të thotë, nuk kanë menduar as pak në pasojat eventuale negative të cilat mund të rezultojnë nga bashkëpunimet e pakontrolluara me disa çarçe nga lindja afërt, dhe pikërisht këto dy ngjarje kanë ndikuar që në Kosovë dhe në rajon përgjithësi të vinë misionarë të ndryshëm, organizata të ndryshme, krejtësisht më vonë të identifikuara si financuese të terrorizmit. Në këtë drejtim ka qenë edhe Bin Laden dhe disa organizata drejt për drejt atij ose të financuar nga Al-Qaida, të cilat kanë vepruar në mënyra të ndryshme në rajonin e Ballkanit Perëndimor, sidomos në Shqipëri, në Bosnjë dhe në Kosovë, Maqedoni e kështu me radhë. Po në Kosovë kemi në periudhën e masluftës më shumë apo jo? Fillet e para, natyrisht se po fillet e para të manifestimeve të sajtna, shikoni, me rrahjen e komunizmit, lidhjet e ndryshme
edhe etnike dhe fetare dhe edhe raportet, por edhe pozicionet e njëjta sociale kanë mundësua edhe atëherë lëvizje të ndryshme gjatë viteve të 90-ta. Do të thotë pas përfundimit të autonomisë në Kosovë, ka pas mundësi të qarta dhe ka edhe dëshmi të qarta se që nga fundi viteve të 90-ta janë paraqit grupet e caktuar të personave të cilët kanë pas misione të qarta për veprim radikal në territorin e Kosovës. Dhe nuk e di, ka pasur diskutime të tilla, e dim që kemi shumë luftëtarë kosovar, shqiptarë të Kosovës që kanë shkuar të luftojnë në Siri, duket që trendi është në rënje, apo jo? A mund të thuhet që trendi është në rënje edhe sa i përket ardhjes së njerëzve të tillë me qëllime të dyshimta në Kosovë? Po, për fat mirë shumë, kjo është e vërtet. Trendi është në rënje, për faktin se raporti forcave në Siri dhe në Irak ka ndryshuar dukshëm. Në anën tjetër është vetë disu, po mbi gjitha janë ndërmarrë edhe masa nga institucionet vendore, kosovare, por edhe shqiptare, edhe institucionet tjera, që ati vetë disojnë strukturat e caktuara nacionale, e sidomos personat të cilët ishin në fazat të ndryshme të indoktrinimit që të përmbahen nga një veprim i tillë. Po më përshtypje i keni përmendur edhe disa organizata, dhe e thatë edhe më herët që ka pasur organizata që kanë ardhur në rajonin tonë, në Bosnjë, në Shqipëri, Maqedoni, edhe në Kosovë, normalisht një pjesë të mirë të tyre edhe i njohin si organizata që janë kamufluar, nëse mund thuhet, si organizata humanitare, apo jo, që kanë pasur qëllime humanitare, por që mprapa vi qëllimi i tyre ka qenë tjetër, apo jo, siç po e thoni edhe ju dhe siç e keni përmendur, edhe në libër i keni përmendur, edhe organizatat me emër, apo jo? Po, gjitha organizatat cilat kanë vepruar dhe nga institucionet kompetente ndërkombëtare, dhe në këtë drejtim institucionet. Po, cila është referenca juaj, se duhet guxim për t'i përmendur këto organizata ashtu me emër dhe për të thënë që këto janë të tilla? Ne në një situatë nuk i kemi vlerësuar këto nga aspekti individual, sa edhe përkundër faktit se kemi legitimitet profesional, se jam doktor i shkencës dhe kemi ne prandaj po them, nuk punoni pa referenca. Mirë, po prapë jemi bazuar në vlerësime të ndryshme ndërkombëtare, në burime të ndryshme ndërkombëtare. Në këtë drejtim për mua burimet themelore kanë qenë ato të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, për faktin se gati gjitha organizatat cilat këtu kanë vepruar, ato janë mbikëqyrë për një kohë të caktuar ose në vazhdimsi janë mbikëqyrë, edhe aktiviteti tyre është mbikëqyrë nga mekanizmat e tillë ndërkombëtar të instaluar këtu në Kosovë, por edhe nga mekanizma tjerë që kanë pa rrezik ose kanë pas interes për vrejtim ose për mbikëqyrje të aktiviteteve të këtyre organizatave. Disa prej këtyre organizatave ose këto organizata cilësohen si organizata të dyshimta që kanë lidhje me terrorizmin në forma të ndryshme? Po, natyrisht dhe cilat si tilla në sajt e veprimtarisë të në afatgjate dhe formave konkrete të aktivitetit të në rajon janë identifikuar si organizata nxitëse të radikalizmit, disa prej tyre edhe financuese të terrorizmit. Ne kemi aty disa organizata të cilat Shtetet e Bashkuara të Amerikës i kanë identifikuar se kanë qenë prapa ose kanë financuar me shuma të mëdha të parave sulme të ndryshme terroriste ose terroristat në këtë drejtim edhe personat e indoktrinuar që shprehin gatishmëri që të veprojnë në kështu me radhë. A kemi ende disa prej këtyre organizatave ende në Kosovë duke vepruar, se unë po i shoh disa prej organizatave janë njerëzisht, si më thonë, të njohur, apo edhe kemi dëgjuar edhe për aktivitetin edhe shpesh të prezantuar edhe në media. Kjo kishte me qenë shumë mirë me pyet AKI-n dhe institucionet tjera, mirë po me sa vrejtojt, se disa fenomene edhe si studius dhe njohësi këtyre fenomeneve ti mund t'i vrejtosh edhe vetë, unë kam bindjen se disa prej tyre sa do që është ndalë aktivitetit tyre, prapë ato fillojnë ose zhvillojnë aktivitet të kamufluar në territorit të caktuar. E kemi një organizatë nga e cila është suspenduar nga veprimtaria legjitime në territorin e Republikës së Kosovës. Juridikisht ajo është ilegale, mirë po i kam prezantuar edhe disa fotografi në atë libër, ku ajo edhe përkundër ndalesës vazhdon shpërndarjen e ndihmave selektive, shumë çka tjetër. Kjo do të thotë se disa prej tyre edhe përkundër ndaljes ato vazhdojnë aktivitetin e tyre në Republikën e Kosovës. Ju përmendni edhe individ, apo jo? Individ, persona, personalitetet që janë edhe të fushës politike që kanë një farë mënyrë një lidhje me këto organizata dhe me individ të dyshim. Nuk e di nëse kanë bërë këta individ, se po e shoh një personalitet, për shembull, një figurë publike që është edhe kryetari i një komune, nuk e di nëse ka bërë me qëllim ose nga mosdia një gest që përket me diçka.
Qëllimi asaj, ajo edhe unë kisha mujt me gabu, se në qoftë se të vinë situatat krizave të fuqishme sociale, organizatat e caktume humanitare dhe ofrojnë ndihmat ndryshme, atër për çdo një kryetar komune ato ndihma janë të mirë se ardhura. Mirë po qëllimi i kësaj libre ka qenë që t'jepet një mesazh i qartë për faktin se sipas standardeve bashkëkohore dhe sipas njohurive tona profesionale, duhet kemi kujdes edhe në ndihmat e ndryshme humanitare të cilat ofrojnë ose ofrohen nga mekanizmat të ndryshëm në vendin tonë, sepse disa prej tyre nuk janë gjithmonë qëllim mira. Po, në fakt po ndalim të ajo që e përmendet edhe ju. Edhe të kjo fjalia e fundit nuk janë qëllim mira, po thoni, po si u bë që duke ditur edhe historinë tonë, duke ditur realitetin që ka qenë në periudhën e mëhershme dhe duke ditur, si më thonë, edhe raportin në Kosovë me fen edhe mes feve. Si u bë që u përqafua një diçka e tillë? Nga nevoja e madhe për të përfituar diçka, për të përfituar një ndihmë, çfarë do qoftë ajo? Apo ç'a ndodhi? Kjo është preokupimi themelor dhe kryesor i cili ka qenë për mua, por edhe për shumë institucione, për faktin se tradicionalisht kudo në Bashkimin Evropian bizotron bindja se populli shqiptar nuk e ka asnjë kompleks fetar, si në Kosovë ashtu edhe në Shqipëri, dhe në asnjë situatë nuk ka qenë kjo formë e manifestimit. Mirë po, viteve të fundit mirërisht ka elemente të përhapjes e doktrinave të caktuara ose të nxitjes e formave të ndryshme të veprimit radikal ose të prezantimit të vlerave të ndryshme fetare në mënyrë radikale dhe ajo e cila çka ka ndodhur ose faktori kryesor i cili ka ndikuar në këtë drejtim ka qenë shkatërrimi i sistemit arsimor të Republikës së Kosovës pas suspendimit të autonomisë. A ju kujtohet atëherë? Suspendohen sistemi arsimor, njerëzit mesin pamësim, natyrisht fillon riorganizimi, njerëzit fillojnë për me mësu në qendrat ndryshme. Mirë, po në qoftë se vrojtojmë, mas do të thotë mësimi i gjuhës shqipe dhe mësimi i historisë, atëherë kanë qenë në një farë aspekti gjithmonë të jo të stimuluara, jo do të stimulohen nxënësat që të mësojnë të kaluarën e vet, identitetin e vet, gjuhën e vet dhe nëpërmes mësimeve të tilla të ndikohet në zgjimin e ndjenjave të caktuara të adhurimit për gjuhën dhe kulturën e vet dhe pikërisht si mungesë një shkallë të tillë të arsimit është paraqit një ideologji kritikisht tjetër e cila ka konsumuar nevojët të studentëve ose të rive që të mësojnë diçka për jetën e tyre. Po dhe që diçka e tillë është përqafuar edhe nga familje të tëra, apo jo, në nivel vendi? Mjerisht, po. Këto janë informacionet cilat... Po si i bën për vete, nëse mund të themi, këto organizata, këta individ të dyshim, në të kaluar të dyshim, këto familje? Stimulimet, nevojat materiale, ju e dini edhe tash ka informacione. Si është e mundshme që personi i cili ka jetu 30 vjet, 40, 50 vjet me një ideologji kritikisht krenare, tash kohëve të fundit ka filluar të jetë praktikues radikalifese tjera, mirë, po gjithmonë e shohim stimulimet financiare dhe interesin financiar të disa personave për kalim të tillë. Disa nga indoktrinimi ose kontakti vazhdueshëm me personat e tillë. Do thotë mënyrat e ndikimit janë të ndryshme. Prej kontakteve të vazhdueshme në një ambient ku ndikohet, padyshim se ndikohet, e deri te stimulimet të ndryshme materiale. A ka të dhëna edhe institucionet tona dhe organet, nuk e di, gjyqësia, hetuesia, policia, KI-a, kanë të dhëna për këta persona dhe për faktin që ju po e thoni që dikush kompenzohet, nuk e di, me para, në mënyrë tjetër për të bërë diçka? Shikoni, me këto nuk po i tham vetëm unë, po i kanë thënë edhe institucionet relevante të vendit dhe ato ndërkombëtare, dhe në bazë të gjitha vërejtimeve. Shikoni, vetëm një organizatë ekstremiste në website-in e tyre ka publikuar informacionin se që nga përfundimi i luftës deri në vitin 2013 në Kosovë ka investuar rreth 250 milion euro. Ku janë ato të holla? Çka do thotë ajo? Është kriju një sistem, mandej dihet sistemi i sjelljes së tollave sipas atij parimit avala, e tjera. Do thotë, është masë e vërtetë se mbi gjitha unë besoj se krizat e mëdha sociale, mungesa sistemit të arsimit, shkatërrimi i sistemit shkollimit dhe nevojat për mbijetesë materiale i kanë detyruar personat që të jenë jo në esencë bindje për diçka të tillë. Jo, në esencë bindje, po dikur natyrisht nëse në vazhdimsi, mos harroni, nëse vazhdimsisht i nënshtrohesh një propagandë të caktuar, atëherë fillon ti besosh
në mënyra të ndryshme dhe Profesor, po cili është qëllimi final i këtyre organizatave? Dhe kanë qëllim që një familje ta masovizojnë atë idenë e tyre, ta shtrinë sa më shumë njerëz ndikimin e tyre, idenë e tyre, edhe qëllimi final çfarë mund të jetë? Shikoni, qëllimin final disa prej atyre organizatave e kanë publikuar dhe publikisht, mirë po, paraprakisht kisha me dash me spjegu dhe një çështje shumë interesante se thatë, si është e mundshme që ti ekspozohen. Si vjetë në verë, unë kom pasë rast një kërkesë nga një familje, e cila familja është e krishten, do të është besimit katolik, i cila jeton në Gjermani atje, mirë po burri, nana, baba punojnë dhe ajnë vazhdimësin me kontakt me shokët e vetë nga Turqia dhe ishte indoktrinu derin ato për masa sa kishte marrë vendim për me shku në Ciri. Çka të thot ajo? Pavarësisht një orientime ose një tradite fetare në familje, në qoftë se në vazhdimësi i eksponosh një propagandë të caktume, atër është, ose paracitën shpesher të personat të caktumë, sidomos të disa personalitete me karaktere senzibile dhe krejtësisht nishme, që t'integrohen në ato struktura radikale ose të përcaktojnë ideologjitë e tilla radikale. Dhe sa është mas e vërtet, gati gjitha këto e proklamojnë hapur tendencën e tyre, do të thotë mirë, po për fat mirë tendencat e tilla janë krejtësisht iluzionet gabueshme, që të ndrohet ose të ndërtohet një shtet krejtësisht tjetër në Kosovë për faktin se Kosova është në rrugën më të mirë të mundshme të integrimit të saj evropian dhe të ndërtimit një sistemi demokratik. Po duke njohur mirë Kosovën, duke njohur mirë realitetin e Kosovës, duke njohur popullin e Kosovës, a mund të marrë një rrugë tjetër, një drejtim tjetër, çfarë ju konvenon këtyre individëve dhe këtyre organizatave shoqëria e Kosovës? Për fat mirë, jo, do të thotë për faktin se Kosova, sidomos viteve të fundit, sidomos pas integrimit të Kosovës në koalicionin antiterrorist vitin 2015, janë ndërmarrë një moritë masash si me karakter preventiv, ashtu edhe me karakter represiv, cilat kanë ndikuar jo vetëm në atë trendin e lëvizjeve ose të rekrutimit personave për pjesëmarrje në luftrat e huaja, po kanë ndikuar në mënyra të ndryshme edhe në ndaljen e atij trendit fuqishëm propagandus dhe indoktrinus. Po duke pas parasysh këtë që thatë edhe reagimin të institucioneve, edhe të shoqërisë, cili është rreziku sot? Edhe cili duhet jetë reagimi edhe institucioneve, por edhe i qytetarëve? Institucionet, ashtu si është misioni tyre kushtetues, duhen të jenë gjithmonë vigjilent. Është mas e vërtetë se shikoni tash është në përfundim lufta në Siri dhe në Bosnjë. Ai iluzion për ndërtimin një shteti, një kalifate e tjera ato një herë dhe përgjithmonë ka sinjale qarta se kanë përfunduar. Mirë po pikërisht në rrethanat e tilla njerëz, sidomos luftarë që kthehen prej Sirie dhe Iraku dhe cilët e kanë një kulturë, e kanë një të kaluar do të thotë luftarake atje dhe gjatë zhvillimit të aktiviteteve të tilla luftarake ata janë radikalizuar ose indoktrinuar nëpër masa dhe më të larta dhe kthimi i tyre nuk është vetëm individual, po është edhe grupor dhe kthimi i tyre nënkupton ardhjen dhe vendosjen e sërishme të kontakteve me persona që kthehen edhe nga rajonet e tjera dhe personat e tillë mund në rrethana të caktuara që të marrin një veprim në situata, sidomos në situata kur paraqitet zhgënjimi për ideologjinë ose për suksesin e ideologjisë të realizohet. Në vetëm situata tilla duhet kemi kujdes, do të marrin shteti duhet të merr masa para. Duhet kemi kujdes edhe në reintegrimin e tyre në shoqëri apo jo? Po, natyrisht, pa reintegrimin e tyre në shoqëri mirë, po këtu duhet me pas kujdes, pse se kur po bisedojmë me disa intelektualë, reintegrimi çka nënkupton. Disa thonë reintegrimi duhet të jetë favorizim për punësim, favorizim për banesa e tjera, çka do thotë? Ajo është një tendencë krejtësisht e gabueshme. Ajo kishte me ndiku të personat që të manifestojnë sinjale qarta të radikalizimit vetëm me qëllim që të zgjidhin problemet e tyre më të shpejta sociale. Te radikalizimi është diçka. Absolutisht. Shumë faleminderit që ishte në studion e programit të Mengjesit. Kemi hyrë edhe në terminin e lajmeve, kënaqësi që biseduam, edhe uroj që të shkojë mirë edhe promovimi që keni me 22 apo jo. Po, në Tiranë. Faleminderit shumë. Të nderuar shikues, përmbyllim këtu me këtë pjesë, shkëputemi tani nga studia e programit të Mengjesit për të lidhur me kanalin e tretë e për ndjekur edhe edicionin e tretë të lajmeve për sot.